të paguash policën e sigurimit të automjetit tani kushton rreth 25% më shtrenjtë. Në pothuajse të gjitha agjencitë e sigurimit, çmimi ka arritur mesatarisht në 18.500 lekë. Porritja është në varësi të tipit të automjetit dhe vitit të prodhimit. Të kontaktuar nga Ora News, burime nga shoqëritë e sigurimit shpjegojnë se kjo rritje çmimi bëhet për t'u përshtatur situatës reale që paraqet tregu. Sipas tyre, çmimi aktual reflekton primin e riskut që është rritur për shkak të disa faktorëve, si shtimi i aksidenteve automobilistike apo edhe shpenzimet e kompanive për dëmet e krijuara dhe që mbeten ende të pashlyera, që janë në programin e autoritetit të mbikëqyrjes financiare. Por çmimi i ri reflekton edhe rritjen e taksës së sigurimeve nga 13% që hyri në fuqi në janar të 2016-s dhe që kompanitë e sigurimit nuk e reflektuan në 6 mujorin e parë të vitit. Sipas shoqërive të sigurimit, në Shqipëri paguhet më pak se në të gjitha vendet e tjera të rajonit për policën e sigurimit të automjetit. Autoriteti mbikëqyrjes financiare, që është edhe institucioni që monitoron tregun e sigurimeve, ende nuk është shprehur për këtë rritje që ka ndodhur pothuajse tek të gjitha kompanitë, ndërsa autoriteti konkurrencës e vëgishtin te AMF-ja, teksa kërkon prej saj zbatimin sa më shpejt të sistemit bonus malus, ku qytetarët të paguajnë për sigurimet në bazë të historikut të tyre dhe aksidenteve që kanë bërë. Për kryetaren e autoritetit të konkurrencës Lindi Talati, kjo është mënyra e vetme që shqiptarët të shpëtojnë nga rritje të tilla të çmimeve. Qëndrimi i autoritetit të konkurrencës është konsistent që prej fundit të vitit 2014, kur kemi hetuar këtë treg, ne vendosim gjoba dhe ato zhvlerësohen nga gjykatat. Autoriteti mbikëqyrjes financiare duhet të zbatoj sistemin bonus-malus, që është projekt i Bankës Botërore. Sipas deklaratave të bëra më herët nga AMF, sistemi bonus-malus pritet të zbatohet vitin ardhshëm. Ai parashikon që qytetarët të marrin një produkt të personalizuar, ku drejtuesit e mjeteve që nuk kanë bërë aksidente të paguajnë siguracion më të ulët dhe anasjelltas.